Në sheshet e Mitrovicës është qetë. Qytetarët po i përgjigjen pozitivisht kërkesës së shtetit që të mos dilet jashtë pa nevojë në kohën e pandemisë COVID-19. Shumica të tonë për respektojnë, po dikush duhet më dalë, ja ka punë më shku, ja ka më bletë diska, veç kërësorja si edhe për shifën sheshi i thotë. Me gjitha të një gjallëri më e madhe vërejet në anën veriore të qytetit që kryesisht është e banuar me Serbë. Është vështirë, sëmundja po vjen nga të gjitha vendet, çfarë të them, më së vështiri është tani. Këtu ndonë se nuk punojnë kafiterit e restorantet, levizit janë më të shtuara se në jugë. Por nga ora 20 respektohet ora policore që e vendosen autoritetet serbe në Beograd. Siç edhe mund të shihet, kryesisht respektohet. Njerëzit shëtisin më pak, mendoj se janë të përgjegjshëm. Në mbrëmje nuk dilet fare dhe situata sa i përket kësaj është e mirë. Shumica dyqaneve gjatë së dielës këtu ishin të hapura dhe në përrrugë kryesisht u pan ata që dolën për të furnizuar me ushqim. Njerëzit kanë marrë masa të caktuara që të mbrohen nga sëmundja dhe po e respektojmë vendimin të qëndrojmë brenda shtëpive. Tek ata që po qarkullonin këndej pari nuk u pan mjete mbrojtëse që janë të rekomanduara nga organet e shëndetësisë si preventiv për koronavirus.